presidenti rus Vladimir Putin ka dhënë disa shpjegime për luftën e vendit të tij kundër Ukrainës dhe disa janë më të besueshme se të tjerat. Ato përfshin dalimin e përparimit të NATO-s drejt kufive të Rusisë, mbrojtjen e rusëve nga genocidi ose pretendimi pa bazë për denazifikimin e Ukrainës. Prifti i rangut më të lartë në Kishën Ortodokse Ruse, ndërkohë, ka ofruar një arsye shumë më të ndryshme për pushtimin, paradën e krenarisë homoseksualëve. Patriarku Kirill tha javën e kaluar se konflikti është një zgjatim i një përplasje kulturore themelore midis botës së gjerë ruse dhe vlerave liberale perëndimore, ilustruar nga shprehjet e krenarisë së homoseksualëve. Megjithatë, ekspertët thonë se komentet e Kirill ofrojnë të dhëna të rëndësishme mbi vizionin më të madh shpirtëror të Putinit për një kthim në një perandori ruse, për të cilën feja ortodokse luan një rol kyç. Megjithatë, qëndrimi i ashpër i patriarkut rus po i kushton atij edhe sa i takon ndjekësve. Kisha ortodokse ruse në Amsterdam njoftoi të dielën se i ndërpreu lidhjet me udhëheqësin e fundit, në numrin e priftërinjve dhe kishave që po braktisin Moskën për shkak të luftës në Ukrainë. Putin ka paraqitur këtë koncept të të ashtu quajturës botë ruse, dhe ai koncept është i bazuar në ortodoksinë ruse, i tha CNN Victoria Smolking, profesore asociuar e historisë në Universitetin Wesleyan. Bota ruse është kudo ku ka rusisht folës, bota ruse është kudo ku ka një kish ruse, ajo nuk i një kufit ekzistues politik, tha Smolking. Vizioni Putin bështetet nga Kirill, i cili gjithashtu e sheh Ukrainën si një pjesë integrale historike të kishës së tij ruse, tha për CNN George Michels, profesori i historisë Universitetit të Kalifornisë Riverside. Në fillim të luftës, patriarku Kirill mbajti një predikim në të cilin ai theksoi unitetin e dhënë nga Zoti midis Ukrainës dhe Rusisë, tha Michels në një intervistë në UC Riverside News. Kirill denoncoi forcat e Liga në Ukrainë që synojnë të shkatrojnë këtë unitet, shpjegoi Michels. Dielën e kaluar Kirill shkoi një hap më tej gjatë një predikimi në Moskë, kur ai lidhi në mënyrë specifike këto forca të Liga me paradën e krenarisë së homoseksualëve. Sipas patriarkut, lufta në Ukrainë ka të bëjë me një refuzim themelor të të ashtu quajturave vlera që ofrohen sot nga ata që pretendojnë fuqi botërore, domethënë perëndimi. Testi se në cilën anë jemi, tha Kirill, është nëse vendi juaj është i gatshëm të mbajë parada të krenarisë së homoseksualëve. Për të hyrë në klubin e atyre vendeve, është e nevojshme të mbahet një paradë krenarisë së homoseksualëve, jo të bëhet një deklaratë politike, ne jemi me ju, jo të nënshkruhet i marrëveshje, por të bëhet një paradë homoseksualësh, tha ai gjatë predikimit të 6 marsit. Nëse shohim shkelje të ligjit të Zotit, ne kur nuk do t'i durojmë ata që e shkatrojnë këtë ligj, duke mjegulluar kufirin midis shenjtërisë dhe mëkatit, dhe aq më pak do të durojmë ata që promovojnë mëkatin si shembull ose si një nga modelet e sjelljes njerëzore, tha Kirill. Rreth kësaj teme sot ka një luftë të vërtet, shtoi ai. Fjalimi i Kirill denoncoi infiltrimin e vlerave liberale perëndimore në zemrat dhe mendjet e atyre që ai tha se ishin të bashkuar historikisht, ortodoksët, Ukrainas dhe Rus. A i po thot se ka një përplasje civilizimesh dhe se parada e krenarisë homoseksualve në këtë qëndrim është një provë se në cilën anë jemi, tha Smolking. Pavarësisht thirrjeve që Kirill të denonconte luftën e Putinit, papa rus, jo vetëm që ka refuzuar ta bëj këtë, por në vend të kësaj, ka dhënë legitimitet moral për pushtimin duke e quajtur atë një luftë me rëndësi metafizike e njerëzimit që zgjedh të ndjek ligjet e Zotit. Kisha ortodokse ruse po ofron shumë nga simbolika dhe ideologjia që Putin ka përdorur për të çimentuar popularitetin e tij, shtoi Michels. Qyteti i Kievit është shumë simbolik për Putinin dhe Kirill për shkak të lidhjes së tij me Vladimir I, një sundimtar mesjetar i Rusisë së Kievit, një territor që përfshinte pjesë të Ukrainës dhe Rusisë së sotme, i cili u konvertua në krishterim rreth vitit 988. Sipas pikpamjes tashmë mbizotruese nacionaliste ruse, Vladimiri ishte babai i themelues i shtetit të parë rus dhe kishës ortodokse ruse. Shteti dhe kisha formuan një simbiozë produktive dhe Kievi u bë djepi i qytetërimit rus, shkroi Michels. Putini e konsideron Vladimirin shpëtimtarin e Rusisë, tha Michels për CNN. Për të, Kievi dhe Krimea, ku u pagëzua Vladimiri, janë toka të shenjta ruse. Krishterimi i Rusisë së Kievit është tregimi themelues mbi të cilin Putin dhe Kirill pretendojnë se Ukraina është pjesë e Rusisë.
Ata po përpiqen të rëmbejnë këtë trashëgimi të Rusisë së Kievit për Rusinë dhe kjo është një pjesë vërtet kritike e pikpamjes së Putin për historinë dhe rolin e ortodoksisë ruse në atë histori, ta smolking. Ajo që Putin po pretendon, është se ai po rivendos rendin natyror të gjërave të dhëna nga Zoti, sa ukrainasit dhe rusët kanë qenë gjithmonë një popull dhe të gjithë din këtë sepse të gjithë vinë nga Rusia e Kievit dhe janë të gjithë ortodoks. Fjalimet e Kirill kanë përforsuar gjithashtu idenë ndërhyrje së fuqive perëndimore në unitetin historik të rusëve dhe ukrainasve. Tre ditë pasi Rusia pushtoi Ukrainën, Kirill tha në një fjalim: "Ne nuk duhet të lejojmë që forcat e jashme të errta dhe armiqësore të qeshin me ne. Ne duhet të bëjmë gjithçka për të ruajtur paqen midis popujve tan dhe në të njëjtën kohë të mbrojmë adeun ton të përbashkët historik." Smolkin thot se retorika e Kirill synon të tregoj se ndarja midis ukrainasve dhe rusëve është mbjell nga jashtë. Ajo e karakterizon teorinë nacionaliste ruse të patriarkut si kjo: nëse ukrainasit mendojnë se janë një popull i ndryshëm nga rusët, kjo është vetëm sepse ata janë çuar në rrugë të gabuar nga perëndimi, i cili ka mbjell përçarje midis tyre vëllezërve dhe motrave harmonike. Në vitin 2016, pas pushtimit të Krimes, një monument i Vladimirit u ngrit në mes të Moskës. Para kësaj, monumenti tjetër i madh i Vladimirit i ngritur në vitin 1888 ishte në qendër të Kievit. Kirill ka të ngjarë të mbështesë gjithashtu luftën e Putin, sepse ai së fundmi ka humbur pushtetin mbi disa kisha ortodokse ukrainase. Kisha ortodokse e Ukrainës ka pasur lidhje të veçanta historike me kishën ortodokse ruse për shekuj, në marrëdhënie që e dallon atë nga kishat e tjera ortodokse të pavarura si ato në Gjorgji, Kipro, Greqi, Rumani dhe të tjera, që janë pjesë e një krishterimi ortodoks lindor. Në vitin 2018, pas pushtimit të Krimes, një pjesë e kishës ortodokse të Ukrainës ndërpreu lidhjet me kishën ortodokse ruse, një akt që ngriti zemërimin e patriarkut rus. Për patriarkun Kirill, tha Michels, kjo është një çështje jetë a vdekje. Që nga fillimi i luftës në Ukrainë, ka edhe më shumë shenja të pakënaqësisë në rritje brenda radhëve më të gjëra ortodokse. Kisha ortodokse ruse në Amsterdam njoftoi të dielën se po ndërpret lidhjen me Kirill dhe patriarkanën e Moskës për shkak të qëndrimit të kësaj të fundit ndaj luftës. Ky vendim është jashtëzakonisht i dhimbshëm dhe i vështirë për të gjithë të interesuarit, shkroi kisha e Amsterdamit e Sh. Nikolës Somyra në faqen e saj të internetit. Rreth 300 priftërinj dhe djak ortodoks, duke përfshirë shumë që jetojnë dhe punojnë në Rusi, rrezikuan gjithashtu mosbindje ndaj udhëheqësit të tyre dhe vendit të tyre duke nënshkruar publikisht një letër që bën thirrje për një armë pushim të menjëhershëm. Kisha nuk është një parti komuniste që flet vetëm përmes udhëheqësit të saj, tha prifti ortodoks rus Ac Andrei Kordoklin, dekani i katedrales së Shën Maris Magdalenës në Madrid dhe një nënshkrues i letrës. Kordoshkin vuri në dukje se letra përmend fjalën luftë 4 herë, një fjalë që tani është e palishme të shtypet në mediat ruse. Një akt guximi, tha ai, veçanërisht për ata që janë fizikisht në Rusi, sepse ne kemi familje dhe jemi shumë të cënueshëm. Unë jam i frymëzuar nga mërgimtarët rusë të shekullit të 20, shtoi Kordoshkin. Unë jam në një listë të mirë. Trupi drejtues i peshkopëve të kishës ortodokse të Ukrainës, e cila është ende e lidhur me patriarkanën e Moskës, i ka bërë thirrje Kirill që t'i bëjë thirrje qeverisë ruse të ndaloj luftën. Shenjtëria juaj, ne ju kërkojmë t'i bëni thirrje udhëheqjes së Federatës Ruse që të ndaloj menjëherë armiqësitë që tashmë po kërcënojnë të kthehen në një luftë botërore, shkruan peshkopët në një letër të hapur në 28 shkurt. Thank you.